Do doja që në këtë moment të tregoheshi pak më shumë të vëmendshëm se ç'keni qenë deri tani dhe të largoni fëmijët nga ekrani. Por jo të jepni celularin edhe të lini në Instagram. Tani kemi një temë delikate që nuk flitet kur sa duhet. Pedofilia. Por nëse deri dje zona e veprimit të tyre ishte lagja apo qyteza e vogël, sot teknologjia u ka dhënë mundësi të fshihen më mirë dhe të veprojnë në rreze shumë të gjerë. Kjo është historia shokuese e një pedofili të cilin piranja tan e ka ndjekur deri në qytetin e tij, deri në Prizren. Dhe ajo që është më tmerruese është që ka qenë mësues. Sa se e kanë. Ky person i cili kërcënon trupën tonë të xhirimit ndërsa kërkon të largohet i nervozuar është një nga pedofilët e shumtë që veprojnë çdo ditë në rrjetet sociale. Ka disa javë që komunikoj me të derisa arritëm të atakojmë në qytetin ku jeton, Prizren. Si je? Mirë? Bravo, ço. Sa mendove që s'do vija? Jo, po që njoftesh. Fillimi i kësaj historie ka zarë fillën në një mbledhje mëngjesi në redaksi. Propozimi për një temë mbi pedofilët solli idenë hapjes së një profili në Facebook, prapa të cilit ishte 15 vjeçare imagjinare me emrin Casey. Në realitet, Casey do të isha unë, me disa foto reale të mia dhe me përdorimin e aplikacionit të filtrave. Nga një gazetare 24 vjeçare, u shndërova në një vajzë të vogël të pafajshme. Pasi u hap një profil në Facebook dhe Casey ishte gati për të përballur me realitetin virtual, në pak minuta nisën të vinë një pafundësi ftesash. Pas pranimit të secilës prej tyre nisi edhe moria e mesazheve. Ishte e pa imagjinueshme lehtësia me të cilën burra nga 35 deri në 70 vjeç i shkruani një vajze të vogël imagjinare. Por më tepër se kaq ishte skandaloze mënyra e drejtpërdrejtë e komunikimit të këtyre personave që lundrojnë çdo ditë në internet. Edhe pse Casey ishte jashtëzakonisht e rezervuar duke vendosur një mur komunikimi me pedofilët, këta të fundit kishin një skenar të mirë menduar që nuk i linte as pak rrugë për t'u shmangur qëllimit të tyre. Nëse do të profilizonim një pedofil, mund të jetë mosha si variabël, do thoja mosha rritur e mesme deri te mosha rritur e vonë, mbi 35 vjeç, në mënyrë që targetojmë viktima që zakonisht janë poshtë moshës 18 vjeç, por përgjithsisht poshtë moshës 15 vjeç, në mënyrë që të jetë edhe më të manipulueshëm viktima. Duhet të theksojmë se këta persona e zgjedhin viktimën, një vajzë e vogël, pa baba, pa shumë shoqëri dhe me një nën që punon gjithë ditën, mund të konsiderohet viktima ideale. Dhe ashtu siç fatkeqësisht ndodh në mjaft raste reale, skenari ynë parashikon që Casey të bjerë në rrjetën e pedofilëve. Mënyra të shkruarit është thuajse e njëjtë nga të gjithë pedofilët. Tekste vulgare, gjoja erotike, foto të vazhdueshme të organit gjenital dhe kërkese vazhdueshme ndaj vajzës së mitur për të dërguar foto të trupit nudo. Një interes i theksuar lidhur me pamjen fizike të fëmijës, të dërguarit e fotove provokuese ose erotike, të kërkuarit për takime të caktuara jashtë rrethit ku ata aderojnë, pra një mësues i cili kërkon nxënës së tij të takohen jashtë mësimit apo të takohen vetëm në një klasë, sigurisht që ka diçka që nuk shkon, nëse kjo nuk lidhet me aktivitetet shkollore që ata bëjnë. Aksesi që kanë këta individ me personat nën moshën 18 vjeç, si në rrjetet sociale, si në aktivitetet që ata kryen, mund të targetojë një pedofil. Pas ditëve të tëra bisede në Facebook, ka ardhur momenti të kuptojmë se kush janë realisht këta persona, pasi kuptoj që shumica prej tyre fshihen pas profileve falso. Mesyre edhe Adriatik Krasniqi nga Kosova. Që në nisi Adriatiku e bënd të qarë qëllimin e ti, përgjigja nga ana jonë është e shkurtër, por Adriatiku insiston dhe efton Casey në Prizren. Sërish përgjigja është refuzuese dhe paralajmëruese se ka të bëjë me një vajzë të vogël. Në këtë moment, përgjigja na lë pa fjalë. Imaginoni, janë vetëm 2-3 fjalit e para në chat dhe personi që kemi përball nuk përmbahet me fantazitë e tij erotike ndaj një vajze vetëm 15 vjeçare. Por ky është vetëm fillimi.
Në vijim të bisedave, ai bëhet gjithnjë më kërkues dhe pa dyshim, gjithnjë më pervers ndaj Casey-t. Pasi insiston në formën më të drejt për drejt të mundshme, mendojmë se këto janë limitet e ti. Por kjo më sa duket është vetëm faza e nxemjes së pedofilit nga Prizreni. Një ditë më vonë, ai demonstron karakterin e ti pervers tek sa i dërgon vajzës një set fotosh të organit gjenital. Me gjithë përgjigjet e vajzës, manjaku ka hyrë i gjithi në skenarin e ti, duke vazhduar t'i shkruaj pa u merakosur nëse do t'i shkaktoj trauma një 15 vjeçareje. Dhe imaginoni që njerëz të tillë janë prezent me qindra në rrjetet sociale, aty ku shumë vajza të vogla kalojnë orë të tëra. E ndërsa çatet me Adriatikun nga Prizreni vazhdojnë për ditë me radhë, ai na shfaqet me gjithë perversitetin, duke na dërguar vazhdimisht foto nudo dhe një pafundësi tekstesh me përmbajtje seksuale. Krimi kibernetik në këtë rast është shumë prezent, sepse nuk të vendos asnjë lloj filtri. Ti mund të hapësh një llogari fake në Instagram ose në Facebook, mund të dërgosh çfarë të duash dhe mund të aksesosh çdo. Dhe duke përdorur disa element manipulimi, duke dërguar, duke kërkuar foto ose ndoshta duke kaluar në nivelet e shantazhit, mund të arrish të kesh një takim jo virtual, pra në një lokacion caktuar me një viktim të targetuar. Jemi në kushtet kur komunikojmë me një fantazëm dhe për të arritur te personi real që fshihet pas Adriatikut, duhet të fitojmë besimin e tij. Për këto i dërgojmë një numër telefoni, duke e siguruar që e zotëron vetëm Casey. Këtu pedofili bie në Gratsk dhe pas disa çatesh jep identitetin e tij të sakt, informacion që për ne është shokues. Kemi të bëjmë me një 70 vjeçar i cili gjithë jetën ka dhënë mësim në shkollën 9 vjeçare Mati Logoreci të Prizrenit. Fazliu, emri i tij vërtet, nuk përmbahet më dhe çatet në WhatsApp i lën vendin videove të ngarkuara me perversitetin e një të moshuari që gjuan vajzat e vogla. Në të njëjtën moshë me ishën nxënësit e tij vite më parë. Nuk kam dritë këtu te dhoma, se është mami te dhoma tjetër dhe nuk kam ku më fol. Më pas sërish një pafundësi çatesh dhe foto shokuese me të cilat ish mësuesi mundohet të manipuloj mendjen e një të miturë. Mësues Fazliu ka ide të qarta. Ai kërkon të afrohet me Casey në çdo formë, duke u munduar ta manipulojë çdo ditë më shumë. Një formë tjetër për ta futur në dorë vajzën e vogël shprehet edhe në çatet e mëvonshme. Besoj e keni kuptuar, Fazliu i kërkon Casey-t që t'i prezantoj një të afër me 40-50 vjeçare në mënyrë që të takohet lirisht me të. Për mësuesin e Prizrenit, kjo vajzë e vogël mund të kthehet në një mantenute që për vite me radhë të kënaq epshet e tij. Mendojmë se ka ardhur momenti që ta ndalim profesor Fazliu nga Prizreni së bashku me video dhe çatet e tij perverse. Për këtë, sajojmë një ekskursion që Casey do të bëjë me shkollën në Prizren. Pedofili është shumë i lumtur për këtë dhuratë të papritur, por njëkohësisht kërkon të tregohet i kujdesshëm. Si je? Mirë? Bravo, shumë. Sa më ndove që s'do vija? Jo, po që më njofte shumë. Për shumë këto. Mirë, mirë, janë abonua një qik aty në dogan, po. Po pra, po shumë afër është. Po, ku i ke? Shumë, shumë. Ata kanë ndaluar, po jam ndej, po është dhe uleshin diku, edhe unë nuk është se kam shumë kohë. Një 3-4 orë. Ha? Një 3-4 orë. Jo! Pse? Pse 3-4 orë? Në shohë, hajtë dhe do ikëm të shpia jote? Po. Po që do bëjmë atje? Do frim pak, do bëjmë atje, do shpim kafe. Po shiko, sa unë jam e vogël dhe kam 3 këto vite shpia jote. Se di unë që ti do më bësh diçka mua. Po ti më ke thonë mua. Më kanë, dhe shkat lejoj vetë, ku gjë me zërë jo. Po qa? Rrim pa, gojmë vetë, mu të shumë, më.
Ka të tjera, vendosë. Po, unë jam e vogël. Që në qohet, që në mësuhet. Në gjithë në mëshen dhvogën. Po jo, po si mund është të tjera shumë i madhë për mua. Jo, që sa ti sa unë e qenë. Po jo, prapë, unë jam e mosh e vogël. Po mja, nuk të vjen kesh? Pa je, që si mështë pyta, që unë të regu në rogë, mështë më të banë që pyta. Pse nuk bënë, që ka? Dhe gjë, të hi pak në tualetëm? Të luta, më prit pak aty. Të hi të kjo kafja këtu. Shumë surprizojnë profesor Vazlion. Fazliu apo profesor Fazliu? Si t'ju quaj? Unë jam Aida Topalli, gazetare ABC News Albania. Vi nga Tirana, nga emisioni Piranja. Ju keni 3 javë që i dërgoni case-it foto dhe video intima. Ajo ju ka thënë që është një vajzë virgjër, është e mitur, dhe ju keni tentuar dhe i keni kërkuar asaj marrëdhënie intima. A nuk është? Qyteti i Prizrenit ju ka besuar fëmijët për vite me radhë, edhe ndoshta dikush nga ata fëmijë, unë dyshoj shumë që ka rënë prej monstruozitetit tuaj. Profesor Vazliu, nuk e di, ju keni fëmijë, keni vajza, keni mesa. Ndoshta mund të ishte mesa juaj në këtë rast. Profesor Vazliu, diçka quhet kjo? Quhet pedofili dhe dënohet me ligj. Dhe unë do doja profesor Fazliu që t'ju shikoja pas hekurave ju edhe çdo person që mendon si ju. Jeni turpi i Prizrenit, profesor Fazliu. Turp.